Së dyti, çështja tjetër që duhet të adresojmë. Vendimi gjykatës kushtetuese për Hersin. Kushtetuta ka parashikuar një mënyrë votimi edhe për zgjedhjen, edhe për partinë politike. Do më japësh disa minuta kohë më shumë sepse besoj se ka rëndësi edhe për shpjegim për qytetarët. Kushtetuta e Shqipërisë thotë që qytetari shqiptar voton për zgjedhjen, më fal, për kandidatin dhe për partinë politike. Dhe ka parashikuar një sistem cilët ne ram dakord, miratuam një kod zgjedhor, ju certifikua edhe Komisioni i Venecias dhe Odiri e certifikoi si brenda standardeve, ku zgjedhësi ka dy flet ose dy zgjedhje në fletën e votimit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që vota dhe dividendi i partisë politike nuk mund të shpanget. Gjykata kushtetuese ngriti një problem, edhe këtu mbase unë jam dakord, po s'më mbetet gjë tjetër, vetëm jam i detyruar ta zbatoj, që mbase Hersi me formulën siç ishte llogaritur deri në 10.000 vota nuk ishte proporcional. Atëherë ne si majorancë kemi mundësinë të propozojmë dhe do ta bëjmë këtë, që ky proporcionalitet të bëhet më real duke ulur nivelin e votave, duke futur një formë pjesëtimi tjetër që njihet, pra një formë pjesëtimi që nga 1 me 1.5 që do të thotë nuk do të jetë më shumë se sa 7.000 vota. Pse e themi këtë? Se këtu ka debat lista hapur, lista të hapura 100%. Ky është debat që kushtetuta vetë në një farë mënyrë ka zgjedhur, sepse që në fillim ka parashikuar që mund të ketë modalitete të ndryshme dhe njëkohësisht për aq kohë sa ti voton edhe për zgjedh, edhe për kandidatin, edhe për partinë politike, ti ke marr edhe dividendin e votës të partisë politike. Dhe ne me formulën që do të paraqesim, ne do ta zbusim këtë formulë pra këtë herës, duke e bërë më të mundur dhe më të shtuar garën mes kandidatëve brenda listave të partive politike apo të koalicioneve, se duhet të sqaroj edhe gjë se flitet të rëndom që s'lejohen koalicionet. Koalicionet në Republikën e Shqipërisë lejohen ku çdo parti që do të grupohet në koalicion, ashtu siç dhe Partia Demokratike me ish LSI-n mund ta kishte bërë në vitin 2021 apo me tjerë, do të mund të rreshtojnë kandidatët të tyre me siglat përkatëse brenda listës së subjektit zgjedhor që kanë. A nuk janë gjendje pasaj se si do ndajnë mandatet mes tyre, kjo është çështje që nuk i përkon ligjit, ama mundësia juridike ekziston. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që konkurenca rritet, por njëkohësisht mbrohet dhe renditja dhe kuota gjinore që përcakton ligji zgjedhor. Po besoj